Policët e zyres së sigurisë në Ulqin, sot në mënyrë simbolike, shënuan ditën ndërkombëtare të gruas 8 marsin, duke i dhuruar lule qytetarëve pjesëmarrëse në trafik. Atë ndan rreth 300 karanfila. Vite me radhë, policia është duke dhuruar lule femrave në komunikacion në vend të dënimit. Ato fitojnë lule, disa nga ato gjinden të papërgatitura dhe për një moment ndoshta edhe stresohen, por të gjitha kanë një falënderim për këtë gest. Dobar dan, gospođo. Vaše dokumente da pogledamo. Gospođe Ceka, dijete na prednjem sicu nije dozvoljeno, a danas pošto je, pa dobro, danas pošto je dan žena, mi ćemo da vas pustimo i da vam čestitamo 8. mart. Evo, izvolite, prijatno, neka je sretno, prijatno, sve ispravno vezano i sve. Pošto je dan žena, ja bih da vam uručim, evo, izvolite. Evo, izvolite. Dobar dan, gospođo, kako ste, ispravno sve? Pošto je dan žena, mi bi da uručimo jedan cvijet. Se sjetimo ovako, evo, izvolite. Prijatno, zdravo bili. Izvolite. Gospođo, niste vezani, ali pošto je dan žena, da nas opraštamo ženama. Evo jedan cvijet, izvolite. Hvala puno. Molim, prijatno, hvala, izvolite. Prijatno. Evo, u redu, ne morate. Evo, izvolite, pošto je dan žena, izvolite, hvala. Sretno, prijatno, zdravo bili. Dobar dan, gospođo, dokumente samo da pogledamo. Sigurnost i pojas. Danas je dan žena, danas opraštamo ženama. Jedna opomena. Evo, izvolite, duže za 8. mart. Izvolite. Prijatno, zdravo bili. Povodom dana žena. Evo, imamo da uručujemo. Koliko ima gospođa? 3, jel? Evo, izvolite. Sretno. Dobar dan, kako ste, gospođo? Ispravno sve. Povodom dana žena. Jednu ružu, evo, izvolite. Molim, prijatno. Poštovanje, kako ste? Sljedeći put, gospođica mlada, na pješački prelaz. Danas ćemo da prosimo, pošto je dan žena, evo, izvolite, jedna ruža. Hvala puno, vas zadavali. Bravo bili, prijatno, čao. Ndërkaq në rrugë dhe lulishte, vërehet një gjallëri më e madhe, edhe ato që nuk preferojnë të dhurojnë lule në ditët e zakonta, për 8 mars preferojnë që të dashurat e tyre të gëzojnë me një buqet lule. Për nanën. Për nanën, po. Çdo herë, lule, apo? Po. Po ju çfarë keni ble nanës? Lule, njësaj. Keni kështu ndo një vajzë, ndo një që i keni pletë që ka ndo një kurat? Keni vora grus. Grus. I plenë veç për 8 marsë, a kështu është doherë? Është doherë. Por kënë lule? Për nonë, për gru, për ta. Ama, pleni lule kështu që të vonë, a veç për 8 marsë? Drejten? Vetëm për 8 marsë. Për nonën. Si në shumë vendet të botës, 8 marsi festohet edhe në Ulqin, që një kohë të gjatë, gratë pranojnë dhurata nga me të ndryshmet, por duket se lulet janë zgjedhja më e preferuar për shumicën. Gjatë kësaj date, zhvillohen edhe aktivitetet të ndryshme dhe femrat nuk e festojnë vetëm me familjen, por edhe me shoqrinë. Prandaj, këtë ditë të veçantë, bëjeni atë të ndihet e lumtur. Një lule është me pakta, që mund t'i dhuroni për të parë buzëqeshje në fytyrën e saj.